Përshëndetje miq të televizionit Libri TV. Ky është emisioni 100% shqip. Për të kuptuar se kush është mysafiri i radhës, fillimisht ndjekim raportin nga regjia dhe rikthehemi në studio bashk. Libri autorial dhe shkencor i autorit Vebi Kosumi me titull A mundet krimea të shkeputet dhe të bashkohet me federaten Ruse, duke bazuar në Pavaresine Kosoves, i ofrohet lexuesit dhe botës akademike si një konteskt i nyjezuar, duke perfshire politikat si relikt, thelluar në aspektin etnik, kulturor, diplomatik të botës moderne. Libri është i ndarë në disa kapituj se cili sjellon një problem të caktuar, se cili i hap një dilemë të interpretimit, e që sipas autorit Kosumi konceptet dhe vizionet moderne të spektrit politik janë vlera përparuese të së ardhmes dhe demokracisë. Tekst dhe veçantë tek këtij kërkimi studimor dhe parimi i koncepteve krahasimit, pa nënshkaluar parimin e orientimit pragmatik dhe realist të politikave integruese evropiane. Kosova pati një ndërhyrje të NATO-s, Rusia, e cila kundërshtoi gjithçka që i lidhej me Kosovën, të thotë tani se Krimea mund të ndjekë shembullin e Kosovës, sepërse ata nuk njohin Pavaresine e Kosoves, janë disa nga pyetjet që vetë kuptojnë autorin. Po ashtu vitin 1939 përfshin paktin e ndërmjet Gjermanisë dhe Rusisë, pushtimin e Polonisë. E kjo e fundit kishte një marrëveshje me Britaninë dhe Francën, nëse të pushtohet nga Gjermania, t'i shpallni luftë Gjermanisë. Krahasimi i Krimeas me Kosovën duket justifikim, lojë e deshifruar e autorit. Po ashtu ai duket një mendimet me atë që dikush shprehej Churchill, se Ballkani më shumë prodhon se sa konsumon politik. Jemi rikthyer këtu në studio, e keni kuptuar nga pjesa e parë, bëhet fjalë për njohjen e çështjeve politike, zotin Vebi Kosumi. Mirë se erdhën në televizionin shqiptar. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Britani dhe kudo që na ndeshni. Faleminderit për konsideratën në këtë mbrëmje të mrekullueshme dhe për hajër lokalet e reja të gjithëve këto. Të gjithë. Faleminderit, është kënaqësi do të thënë kuptimin e veçantë për faktin sepse ju jeni mysafiri i parë në këtë ambient të ri të studiove të televizionit Libri TV. Fillimisht do doja që të bëni një lloj paraqitje, një lloj prezantimi për veten tuaj, komuniteti ju njeh, mirë po publiku gjerë do të janë kuptim që nuk ka shumë ndoshta dhënjuri rreth juve. Fillimisht na flisni rreth vetes tuaj, po ashtu edhe rreth integrimit si në gjendur këtu në Ishtën Britanik në Londër. Në Britani unë kam ardhur në vitin 1990 dhe tashti e them me krenari se kur kam filluar në Britani të Madhe kam qenë lars pjatav. Integrimi në Britani është shumë i vështirë, nuk është i lehtë për një imigrant që vjen me një gjuhë shumë të limituar, me pak kontakte. Mirë po puna e përhershme në të gjitha nivelet më ka rritur deri ku jam. Unë ndij veten shumë të integruar dhe ndihem në një mënyrë britanike dhe shqiptar, me zemër shqiptare, po në një ndjenjë gjithashtu edhe britaniku. Kam shumë kontakte në komunitetin shqiptar dhe kam respekt për punën e komunitetit shqiptar. Diçka të rreth vetes, do të janë kuptim, sa vite jeni këtu në Britaninë e Madhe dhe arsyet e largimit nga Kosova? Ju vini nga Kosova, nga Prishtina, kryqëzeti. Unë vjen nga Prishtina, kam arritur këtu në vitin 1990, të them të drejtën kanë qenë dy nga arsyet, njëra ka qenë ekonomike dhe tjetra unë qysh në vitin 1990 e kam ditur që lufta do fillon, atë dhe nuk basi kam kryer atje fakultetin juridik, nuk kam menduar që dua të jem në një vend ku do të ketë luftë. Kam punuar dhe vepruar këtu në Britani të Madhe. Keni përfunduar studimet marrëdhëniet ndërkombëtare. Na flisni pak a shumë rreth studimeve tuaja, ne e dimë që jetosh në Britaninë e Madhe, jetosh me një standard
jetësor, ku do thoya gjithçka shumë e shtrejtë në kuptim, si keni arritur të menaxhoni studimet tuaja, por edhe veten, familjen tashmë që keni krijuar këtu në Britaninë e Madhe? Pasi që unë kam qenë drejtori një organizate jo qeveritare për 8 vite dhe pas një përfundimi të punës së mirë atje, kam vendosur, kam pas një ëndër që të studioj ligjin ndërkombëtar dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Normal ka nevojë edhe financa, kam pas kursimet e mia dhe kam studiuar në Universitetin e Kentit ku kam takuar njerëz nga shtetet të ndryshme, nga Malezia, nga shtetet e bashkuara, nga Kanada, nga gjithë Evropa ku kam bashkëpunuar. Ka qenë një kënaqësi e madhe të studiosh në Universitetin e Kentit. Unë kam një shtëpi atë afër në Ashford, kështu që kam shku me vetur. Ju kam përkushtu vetëm studimeve asaj kohë, nuk kam punu ndonjë gjë tjetër dhe ishte vërtet një kënaqësi të punoj me të gjitha ata. Nga viti 2000 dikon keni punuar dhe me azil kërkues dhe refugjat. Si e shef këtë eksperiencë njësore, kur do thoya në kuptim arsyet e largimit kanë qenë lufta nga Kosova, ka qenë kjo dhe ideja që ju të punoni në këtë rast me këtë komunitet, duke përfshi edhe refugjat? Unë që kam qenë vetë si refugjat dhe kuptoj se një refugjat apo një azilit kërkues kalon nëpër faza të ndryshme dhe ka nevojë për mbështetje. Unë kam punuar edhe punë vullnetare në tri organizata, po së pari kam punuar 8 vite si drejtori një organizate quajtur Dover Ditini Visitor Group, që thotë grupa e vizitorëve të burgosurit të imigrimit. Aty kam ndihmuar njerëz nga 100 nacionalitete, kam ndihmuar edhe shqiptar. Ka pas edhe raste që kam ndihmuar shqiptarët të cilët kanë qenë të burgosur në burgun e imigrimit dhe unë kam thënë ndoshta është më mirë pasi jeni martuar me britanike të ktheheni në Shqipëri dhe të bëni aplikimin për vizën atje. Nga atë një rast konkret, nga Dover është kthy dhe mbrëna 3 javësh është kthy në Britani të Madhe me vizën martësore. Përmendet si jeni antar dhe i 3 shoqatave ndërkombëtare në kuptim. Çfarë funksioni kanë ato dhe sa ka arritur që t'i dalësh ndihmë me tekst veçantë të komunitetit shqiptar? Unë jam antar bordi i 3 organizatave qeveritare. Këto organizata jo qeveritare nuk është që kanë të përfshirë shqiptar në bord apo ndoshta edhe si punëtor. Mirë po, unë jam njën nga krijuesit e organizatës të quajtur Music in Detention, që mbështet të burgosurit e imigrimit dhe ofron kurset muzikës edhe ju jep shkojnë dhe i bën një lloj entertainment, nëse mundem ta përdori atë fjalën anglishte. Kam qenë gjithashtu, jam gjithashtu antar bordi Asylum Aid nga 2015, që tash jemi bashkuar, kemi bën një me Migrant Resource Center. Asylum Aid ka dikon 1.5 milion qarkullin vjetor dhe gjithashtu ka dikon mbi 30 punëtor. Puna ime atë është më shumë e organizuesit në lidhje me aprovimin e buxhetit, në lidhje me operacionin e organizatës, jo në rolin e ekzekutiv, derisa në organizatën e cila mirë me burgosin e imigrimit drejt për drejt kam qenë në një rol ekzekutiv. Aktualisht punoni do thoya edhe me trafikimin e qenieve njerëzore. Keni ndonjë eksperiencë që do thoya është e ndjeshme dhe që do doja që ta ndani edhe me shikues të televizionit tonë? Unë punoj në një projekt i kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe të sklavërisë moderne. Britania e Madhe i mbron njerëzit të cilët janë të trafikuar dhe i përmbat konventës evropiane mbi trafikimin e qenieve njerëzore dhe së fundmi në vitin 2015 kanë nxjerrur Modern Slavery Act, që do të thotë ligji i sklavërisë moderne. Është e çuditshme që në një vend kaq të përparuar dhe një ndër shtetet më të pasura në botë edhe me tutje gjen njerëz
të cilët mbahen në skllavëri moderne dhe organet shtetërore reagojnë dhe i mbajnë ata njerëz dhe i mbështetin për një periudhë 45 ditore, po ndodh që kjo mbështetje zgjat me vite. Dua të them se këta njerëz janë shumë të stresuar dhe gjithsesi se ti ndihesh ke ndjenja dhe mund të marr një rast të një djalin nga Sudani dhe kur kam qenë në home office, që do të thotë në Ministrinë e Brendshme apo në zyrën e imigrimit, kur kam dëgjuar historinë e tij, sikurse shpirti tu ka kputur, edhe gjithashtu rasti i tij ka qenë derisa ka marrë vizën e qëndrimit 1 vjeçare që i jepet zakonisht njerëzve të cilët janë të trafikuar. Termi skllavërisë moderne nënkupton që njerëzit të cilat punësohen në kushte jo elementare, në kushte shumë të vështira dhe të cilët kontrollohen. Mund të marrë një shembull që njerëzit të cilët janë trafikuar ka vende të ndryshme, mund të marrë shembull Vietnamin, të mos marrë ndonjë shembull evropian, atje marrë njerëzit dhe sjellin këto, të cilët shesin tokën dhe atëherë ju kërkojnë tollat mbrapa, e në njëjtën kohë i punësojnë në punë dhe nuk i paguajnë, i mbajnë në kushte shumë të vështira. Skllavëria moderne gjithashtu zakonisht gjendet në autolarje, në vende ku këto thonjet femrat shkojnë dhe i rregullojnë, apo edhe tek shërbimi shtëpiak. Kështu që këta njerëz punojnë në kushte të kërcënimit dhe punojnë në kushte të cilat janë shumë të vështira për një shtet shumë të avancuar. Jo vetëm që janë të vështira, jo vetëm që kërcënohen, por edhe kufizohen. Ka edhe raste kur ju mirët pasaporta, ju abuzohen. Në këto raste kur zyrat shtetërore ka të bëjë me policinë apo zyrat e imigrimit, kur marrin këta njerëz i mbrojnë dhe fillon procesi i cili quhet National Referral Mechanism, mekanizmi nacional referues, i cili vendoset dhe ata njerëz vendosen në një proces të rikuperimit. Nuk është e çuditshme që ju nuk dini shumë për skllavërimin modern, se jetojmë në një vend ku nuk shohim drejt për drejt skllavërimin modern, po ai është sikur i mshefur. Edhe ka pas raste që njerëzit të cilët bosët janë marrë dhe janë dërguar përmes prokurorisë dhe sistemit gjyqësor. Unë nuk i kisha quaj ata bosët, por i kisha quaj kriminal të cilët i kërcënojnë dhe i manipulojnë njerëzit me nevoja të ndryshme. Ata njerëz që janë të skllavëruar mundën edhe të jenë të Unionit Evropian, po mundën edhe të jenë jashtë Unionit Evropian. Ndjekim regjia nësë është gati pak marketing dhe rikthehemi prapë në pjesën e dytë.
Jemi rikthyer këto prapë në studio. Realisht arsyeja pse sot zoti Vebiu është këtu me neve me shikues televizionit Libri TV është fakti se ai ka botuar së fundi librin më të ri me titull A mundet, krimea, shkeputet dhe të bashkohet me federaten Ruse, duke përfshirë këto Pavaresine e Kosoves. Na flisni pak shumë rreth librit, ku është botuar libri dhe është promovuar dikon dhe cilët kanë qenë komentet e para rreth librit. Libri është botuar në Author's House dhe ka pas një pranim shumë të mirë. Njerëzit më kanë kontaktuar dhe sidomos njerëzit profesional si nga Qipro, nga Italia, nga vende tjera dhe kanë lexuar libri. Libri është mund është më porosit në Author's House, mund të më porosit në Amazon, pas mund është më blejnë në Suedi, mund në Danimark, mund në Fnac. Komentet e para, kanë qenë komentet e para? Në koment veçantë prej komentet e para lexuesve të rëndëmt ose prej komentet e para kanë qenë shumë pozitive dhe libri nuk është aq voluminoz, po prek në pikat se si pavarësohet një vend, si krijohet shtetësia një vendi, kështu që ka pas komente pozitive dhe njerëzit kanë qenë shumë të kënaqur që kanë pas në dorë një libër si studentët ashtu edhe akademikët. Çfarë keni provuar thoni me këtë libër? Realisht unë shoh që ka një titull shumë interesant, do thoya për faktin, por çka përmban libri dhe mesazhi kryesor i librit për lexuesit? Në librin kam dashur të promovoj shkaku që Vladimir Putin kur Krimea shpalli pavarësinë e vet dhe u shkëput në një mënyrë shumë të shpejtë nga Ukraina dhe u bashkua me federaten Ruse, ai deklaroi se Krimea mund të bazohet në pavarësinë e saj shkaku në krahasim me Kosovën. Me të njëjtën kohë Putini e kundërshton pavarësinë e Kosovës. Pse këto dy vende, pse kjo ka qenë një pikësënim, si pikënisje të hyjë në hulumtim, të shikoj, të mësoj, dhe unë kam mësu shumë nga Krimea. Krimea ishte në një krahasim një krahin socialiste në bashkimin sovjetik USSR dhe në vitin 1954 nga federata Ruse u transferua në federaten ukrainase. Në vitin pas shkatrimit të bashkimit sovjetik, Krimea vazhdoi të qëndroj me Ukrainën dhe në vitin 1995 u bën një marrëveshje mes Ukrainës dhe Federatës Ruse, që Federata Ruse të respektoj sovranitetin dhe unitetin e Ukrainës. Këto është shumë interesant se si garantuese e kësaj ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, dhe kjo marrëveshje kur u bë që të respektohet sovraniteti i Ukrainës, në ndërkohë u bë që Ukraina të shkatrojë të gjitha bombat, fuqinë atomike që kishte. Libri është botuar, realisht përmendet edhe botimin, por është në gjuhën angleze realisht. Shqipni që ndoshta të bëni edhe ndonjë përkthem, e keni patur, peshini të rrugës që të ketë edhe lexuesi shqiptar, këtë rast që të lexojë edhe në gjuhën shqipe. Libri ka një përfshirje, një përmbledhje historike, ka një përmbledhje ligjore edhe politike. Në mendimin tim ka qenë që dikush që do studioj ligjin ndërkombëtar dhe marrëdhënien ndërkombëtare, natërisht duhet të di edhe gjuhën angleze, se kjo është esenciale kur studion këto dy limi. Mirë, po në të ardhmen unë shoh që ka qenë një pranim shumë i mirë nga publiku. Duhet të shoh se sa ka interesim dhe a ka shtëpi botuese në Kosovë apo Shqipëri që janë të interesuar. Kjo është e tëra, nuk e kam menduar në këtë situatë që libri do përkthehet, po ka edhe njerëz që mund të tregojnë interesimin për përkthimin e librit. Çfarë zhandre shkruani përveç këtij zhandri i cilin e kemi parë deri më tash? Unë kam pas edhe një publikim akademik në gjurnale akademik
Belfast, Queen's Political Review, që ka fituar në një konkurrencë prej 30 të tjerave dhe ka qenë Life Cycle of Conflict in Kosovo, 100 years Life Cycle of Conflict in Kosovo. është 100 vjetë një lloj krahasimi përsëri 100 vjetë i konfliktit të Kosovë, ku mirët vitin 1912 dhe fuqit madhore çfarë anë kanë mbajtur dhe krahasohet përsëri 100 vjet më vonë dhe çfarë ka ndryshuar te fuqit madhore, ku Austro-Hungaria ka qenë një fuqi madhore në vitin 1912 dhe ka mbajtur anën e shqiptarëve, mirë po vende tjera siç janë Britania edhe Franca edhe bashkimi sovjetik ose Rusia atëherë kanë qenë më shumë në anën serbe, po sikurse mbas 100 viteve kanë bërë një lloj përmirësimi në këtë rast. Unë në të ardhmen dua të shkruaj një novelë dhe të shkruaj një novelë me një karakter, me një personazh të një refugjati. Kam shkruar edhe një poezi, por përgjithësi dua të shkruaj në të ardhmen në kohën kur me vi koha të shkruaj një novelë kështu, një libër. Hopefully bestseller. Mendon që libri që të ketë tematikën e rrëfimit tuaj personal ose si lloj autobiografie do të thënë kuptim apo lloj libri mendoj të ketë tematikën e një rrëfimi personale, përjetimeve personale, po sigurisht që mundet të kam pas shumë kontakte me 100 nacionalitete dhe ato fatet njerëzve, ato kontakte, ato vështërsi të integrimit, ato vështërsi të njerëzve duke kaluar në për Adriatik, apo mund të filloj kudo, mund të filloj në Turqi, duke kaluar në Greqi, duke kaluar në Adriatik dhe sa njerëz kanë mbetur në Adriatik. Dhe ai ka mundësi të jetë në piknisje, po ende nuk e kam fillu piknisjen dhe si do t'jetë, po nëse unë do të shkruaj një novelë, do t'jetë ajo të bëj me refugjatët dhe arritjen e tyre në Britani. Të rikthehemi prapë te libri. Ku mund gjendet libri sa për ta blerë lezuesi? Është edhe online me sa kam parë? Libri mund të gjendet në dy forma, në formën e printuar dhe të vjen brenda 2-3 ditësh në shtëpi, apo mundet edhe në formën elektronike me u shkarkuar të download. Kështu që nëse fut emrin tim dhe emrin e librit në Google del, mundesh të shkosh në Amazon, mundesh të shkosh në Author's House, mundesh të shkosh në Suedi dhe të futesh atje, mundesh të shkosh në FNAC dhe të porositësh. Libri mund të porositet nga çdo vend i botës dhe mund të shpërndahet brenda një kohe shumë të shpejt. Pash edhe në Author's House në Shtetet Bashkuara ishte edhe versioni elektronik që do të mund të shkarkohet dhe lexohet, nuk e kam pa në Britani që është versioni, edhe pse baza e librit e botimit është në Britani. Çka lexon dhe çka do të thënë kuptim ju frymëzon për të shkruar? Çfarë unë lexoj është që mua më interesojnë Këndë autor preferuar? Derisa kam lexuar këtë libër, kam shkruar këtë librin, autori im i preferuar është Noel Malcolm, që flasim për librin akademik dhe ai ka shkruar Kosova një histori e shkurtër, ka shkruar edhe Bosnia një histori e shkurtër, mund të përmend edhe akademikë të tjerë si Mark Weller, mund të flasim që këta të gjithë janë si ekspert për Kosovën, Miranda Vickers që kam pas, të gjithë nga këta autorët kam pas edhe fatin t'i takoj. Unë herën e fundit kam lexuar një libër nga autori, nuk më kujtohet quajtur Live Fire, që ishte shumë interesante. Zakonisht lexoj në pushime,
kur udhëtoj me tren dhe kur udhëtoj me aeroplan. Hera tjera lexoj shumë në ligjin ndërkombëtar dhe marrëdhënie ndërkombëtare, përcjell gati çdo ditë kur jam në shtëpi Channel 4 News, kanali 4 lajmet që besoj që janë lajmet të cilat janë shumë të pavarura dhe janë këto kjo Channel 4 që ka qenë në kampët e përqendrimit në Bosnjë herën e parë, është kjo Channel 4 që së pari ka zbuluar këtë aferën me Facebook dhe përdorimin e informatave nga Cambridge. Ndërkaq që si e shef sot libri si trajtohet sot kuptimin e përgjithshëm do thëja? Është shumë interesant. Sa lexohet, sa praktikohet libri sot? Është shumë interesant se në Britani lexohet libri, i shef në trena, shef në metro, shef njerëz që lexojnë librin. Është edhe forma tjetër që informatat sot po mirën edhe në mënyrë elektronike, shef ata që në mënyrë elektronike lexojnë libra. Nuk di se sa në Kosovë dhe në Shqipëri lexohet, duket që në Perëndim ka më shumë njerëz që lexojnë libra, edhe shfrytëzojnë shumë kohën në leximin e librit. Libri gjithmonë do mbetet në mënyrë elektronike apo në format të printuar, gjithmonë do të mbetet që njerëzit të cilët dojnë të përparojnë të kenë një libër dhe të lexojnë. Dolem tek edhe komuniteti shqiptar këtu në Britaninë e Madhe. Keni pasur raste që takoni shumë, do thoya, krerë personalitete ndryshme të mëdha shtetërore këtu në Britaninë e Madhe. Çfarë opinioni kanë për shqiptarët? Dhe mendon që kanë një, do thoya, opinion të qartë për shqiptarët këtu në Britaninë e Madhe? Cili është imazhi, kishte më qenë pyetja, imazhi i shqiptarëve këtu në Britaninë e Madhe nga një perspektivë tjetër ndërkombëtare? Çdo shqiptar në Britani të Madhe është një ambasador i të gjithë shqiptarëve. Çdo herë që unë takoj një britanik, ata orientohen me një shqiptar të cilin e kanë takuar dhe nëse kanë pas një eksperiencë pozitive, ata janë shumë pozitiv. Kështu që njerëzit të cilat kanë takuar ka pas njerëz të njoftur si Lord Robertson, të tjerët, Mustamnol, Malcolm, këta të cilët janë eksperta në lëmin e shqiptarëve, në shqiptarët me Kosovën. Unë mundohem që të jap një imazh pozitiv për shqiptarët. Nuk më ka ndodhur që për shqiptarët u fol keq dhe nëse ka ndodhur ndonjëherë, edhe pse që nuk kam pas ndonjë eksperiencë. Unë marr gjithmonë një shembull, them që në Kosovë pas luftës nuk ishte as ligj, as ekzekutim të ligjit dhe shqiptarët mirë silleshin aq bukur. Nëse do të tërheqësh ligjin dhe ekzekutimin e ligjit në Britani të Madhe, do të bëhet një katastrofë komplete. Kështu që ne jemi një popull shumë i sjellshëm. Edhe nëse nuk ka ekzekutim të ligjit, kemi një lloj respekti, edhe nuk ka pas shumë krime pas luftës. Me thënë të drejtën, krimet në Kosovë pas luftës nuk kanë qenë në nivel shumë të lartë. Me që jeni një si çështje politike, Kosova para disa muajve realisht ka festuar 10 vjetorin pavarësisë saj. Si e shef Kosovën përgjatë këtyre viteve? Sa ka patur progres Kosova përgjatë këtyre viteve? Dhe çështjen politike në përgjithësi? Unë do filloj do filloj nga 2 pika. Së pari do shkoj 20 vjet më parë. Dhe unë isha në kohën, shkova në pushim në kohën kur u bë masakra e Reçakut. Unë shkova në pushim dhe dola para grandit dhe mendoja. Në ato momente mund të vinte një serb, një paramilitare dhe të me vliste në atë moment dhe të shkelje unë një mas në rrugë, do përgjigjem më shumë në Britani të Madhe. Mora atë pikë krahasimi dhe do kthehemi para 10 viteve. Kosova ka luftu shumë, populli shqiptar është populli i shekullit 21 në Ballkan. Do të marrim Kosovën si shtet, si një fëmijë 10 vjeçar. Do të thotë Kosova është njoftën nga 116 shtete, Kosova i ka disa shtete që nuk e ka njoftën, bllokohet nga Serbia dhe Federata Ruse, në të njëjtën kohë nga Kina, po Kina mundet edhe të jetë me neutrale. Shqiptarët kanë punuar, po do të
të kuptojmë se Kosova nuk është shkatruar vetëm nga lufta. Nga viti 1981, çdo ditë Kosova është diskriminuar, është shkatruar, të drejtat e njeriut janë shkel në mënyrën më flagrante që nuk njihet qysh nga koha e Hitlerit. Kështu që arritjet janë pozitive, ka pas mundësi të ketë më shumë arritje, të ketë në bisedime të mbërrihet më shumë, po janë ato të cilat ne i kemi forca dhe nga kemi dalë ne. Shoh që përcjellni jeni pothuajse çdo herë pranë komunitetit, në çdo aktivitet. Sa është aktiv komuniteti dhe sa është funksional dhe sa janë bashkum kuptimin me çdo aktiviteti që organizohet nga secili këtu në Britaninë e Madhe. Sa mendoni që kemi avancu karshi tjera komunitete? Komiteti shqiptar në Britaninë të Madhe është një komunitet i ri. Në vitin 1990, kur kam qenë unë këto, kanë qenë 200-300 njerëz, kur kam rritur këto. Kështu që arritjet, pjesë e këtyre arritjeve është televizioni, unë kam një respekt shumë të madh për ambasadën në Kosovë, është pikë e lidhjes për komunitetin shqiptar, gjithashtu për ambasadën shqiptare, për organizatat jo qeveritare të cilat punojnë në shkolla shqipe, në integrimin e komunitetit. Komuniteti shqiptar në mënyrë të befasishme për një kohë aq të shkurtër ka mbritur të krijoj një emër edhe në mënyrë pozitive. Kemi sot doktor, kemi sot avokat, kemi njerëz të cilët kanë bë shumë gjëra të mira. Tashti unë kur udhëtoj me vetull shoj Capital FM, apo Heart, apo çdo gjë, nuk ndodh që një orë unë të lëshoj edhe të mos ndëgjoj Dua Lipa, apo të mos ndëgjoj Rita Ora, dhe këto janë ambasadorët e shqiptarëve, dhe kur më pyete më herët se çfarë mendojnë anglezët apo tuajt për shqiptarët, isha tek dentisti me një klient një ditë dhe a më tha nga jetje, tash unë jam nga Kosova, tha, Rita Ora nga Kosova, dhe unë bëra, i lëshova atë nga YouTube, atë vetën që e ka bënë Prishtinë, thasha jo vetëm që është nga Kosova, ajo është shumë krenare. Kemi shqiptarë të cilët e përfaqësojnë vendin tonë në mënyrë fantastike, janë shumë të sjellshëm, janë të arritshëm, punojnë shumë. Neve po shkojmë realisht ka fundi e emisionit. Dy fjalë edhe rreth televizionit tonë shqiptar këtu në Britaninë e Madhe. Çfarë ndjenje është që të jetosh në Britaninë e Madhe, të flasësh shqip, si në këtë rast në Britaninë e Madhe? Është një iniciativë shumë e mirë, është mirë që shqiptarët si të gjitha komunitetet, dhe pse ne jemi shumë një komunitet më i vogël se sa turqit apo grekët apo asiatikët, të krijojnë një televizion ku flitet shqip, ku komuniteti e përcjell ngjarjet, ku komuniteti lidhet me televizionin dhe televizionin lidhet me komunitetin. Unë ju uroj juve të gjithëve si një staf profesional shumë suksese dhe shumë gëzohem për punën e juaj. Keni pasur raste që të shihni ndonjë emision për gjatë kësaj kohe? Po, unë kam pa disa nga emisionet, mos veçoj njërin nga ta, kam pa ato me drejtorin tuaj, kam pa edhe disa tjera dhe me pëlqen dhe shikurshmëria është mjaft e lartë për një televizion kaq të ri. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë. Suksese. Faleminderit shumë. Me që të dashur, ishte kjo e tëra. Nga unë Alban Rëdini, deri në emisionin e ardhshëm, mirëpafshim.